Pasi kërcënuan me armë zjarri, pushk gjysma automatike dhe vjedhën në bretë të krujës në banesën e një 40 vjeçari, janë arrestuar dy autorët të dyshuar të krimit. Konkretisht u bëi mundur identifikimi dhe arrestimi i 38 vjeçarit me iniciale KG dhe 22 vjeçarit me iniciale GG, të dy banues në Laç. Gjatë operacionit, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale armën e zjarrit, pushk gjysma automatike, municion luftarak dhe sendet e vjedhura në banesën e 40 vjeçarit. Në bashkëpunim me prokurorinë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kruj, vjen puna për zbardhjen e rasteve të tjera të vjedhjeve që dyshohet se janë kryer nga këta dy shtetas. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kruj për veprime të mëtejshme për veprën penale, vjedhje me armë kryer në bashkëpunim.